Çdo ditë mund të na ndodhë diçka e pakëndshme. Ndonjëherë mund të jenë ngjarje të shpeshta ose detaje të vogla që mund të mos i vëmë re. Por ndonjëherë këto ngjarje mund të jenë aq të çuditshme saqë na duhet patjetër t'i dëshmojmë me foto ose video, përndryshe askush nuk do ta besojë se ka ndodhur. Përgatituni të shihni disa momente që nëse nuk do të ishin kapur nga kamerat, askush nuk do t'i besonte. Ju mund të mendoni se shiu nuk sjell ndonjë dëm të madh, por një stuhi e fuqishme në shenin Yang në Kin na vërteton të kundërtën. Në gusht të 2020-s, institucioni parashikimit meteorologjik në shenin Yang dha alarmin për një stuhi të fuqishme shiu që po afrohej. Pavarësisht paralajmërimit, askush nuk do të ishte përgatitur dot për katastrofën që ajo stuhi do të sillte. Një rrufe goditi një linjë elektrike të tensionit të lartë dhe shkaktoi kaos total. Banorët dëgjuan vetëm një shpërthim të fortë dhe më pas shpërthyen flakët. Disa kulla të lartë ambuluan nga zjarri dhe njerëzit që po kalonin me makinë rrezikuan të humnin jetën pasi flakët përpin edhe makinat. Disa njerëz të rastësishëm mundën të kapnin momentin në kamera. Ata bën video dhe foto të flakëve gjigante që ngriheshin drejt në qiell. Njerëzit ishin të shokuar që po ndodhte diçka kaq kaotike. Qudia më e madhe ishte që askush nuk humbi jetën në këtë shpërthim. Njerëzit e këtij qyteti tani mund të ndihen të lehtësuar pasi thuhet se rrufeja nuk godet dy herë në të njëjtin vend. Në qershor të 2020-s, dy mësuese ishin duke kaluar me makinë në qytetin Shaniu në pjesën juglindore të Kinës, kur e gjetën veten të goditura nga prapa nga një kamion me ngarkesë të rëndë. Kamioni u përplas dhe shtyu makinën e vogël drejt një betonierje që kishte ndaluar për të pritur të ndizej drita jeshile e semaforit. Kamioni që e shkaktoi aksidentin nuk po ndalonte dhe makina e vogël mbeti e palosur në mes dy mjeteve të mëdha. Ajo u shtyp plotësisht duke i lënë shoferin dhe pasagjerin të bllokuara brenda. Fatmirësisht të dyja dolën shëndoshe mirë nga incidenti që mund t'u kishte kushtuar jetën. Ato ua shpjegojnë të tjerëve atë që kishin përjetuar, por rastësisht një kalimtar kishte kapur çdo gjë në kamerë. Diçka vërtet e pashpjegueshme ndodhi në qytetin e Xi'an, në pjesën veriore të Kinës. Një kamera sigurie në rrugë kap momentin kur një vajzë ishte duke ecur e duke folur në telefon pa shfaqur ndonjë sjellje të çuditshme. Pa pritur një nga pllakat e betonit të trotuarit kur ajo po kalonte, shëmbet dhe vajza gjen veten duke rënë në një grop rreth 6 metra të thellë. Me sa shihet në regjistrim, ajo godet mjekrën duke u përpjekur të mbrohet. Një shofer taksie që po kalonte e sheh të gjithë skenën dhe ndalon menjëherë automjetin e tij. Ai vrapon të ndihmoj vajzën. Shkon te gropa ku ajo ra dhe thërret me zë të lartë, por nuk ka asnjë përgjigje nga vajza. Shoferi i taksisë futet te gropa duke u varur tek një kabllo që ishte lënë gjatë deri në thellësi. Ai e gjen vajzën pa ndjenja dhe përpiqet ta sjellë në vete. Shumë shpejt ekipi i ndihmës së shpejt mbërrin dhe kryen procedurat. Në regjistrim ne mund të shohim se sa e thellë është gropa. Ekipi i shpëtimit zgjat një shkallë deri në thellësi të gropës dhe vajza, edhe pse e tmerruar, arrin të kapet tek shkalla dhe del bashkë me shoferin e taksisë që e shpëtoi. Sezoni i shirave në Indi duhet marrë shumë seriozisht. Në verën e 2020-s, njerëzit e Mumbai-t në Indi ishin dëshmitar të një stuhie shirash të fuqishëm. Në vetëm 4 orë, vendi u mbulua me pothuajse 20 cm ujë. Jo vetëm që ishte një pamje pabesueshme, por edhe një ngjarje rekord. Qyteti nuk kishte patur rreshje aq të dendura shiu që nga viti 2005 dhe shkaktoi dëme të mëdha tek qytetarët. Stacioni i trenit dhe pothuajse çdo dyqan në këtë qytet me 20 milion banorë u mbyll. Shumë shtëpi u shkatruan nga përmbytja dhe banorët e gjetën veten duke notuar kundër rrymës së fuqishme të ujit. Organet e qeverisë u përpoqën të evakuojnë njerëzit që notonin në katet e poshtme të ndërtesave.
Shumë njerëz dhe media regjistruan foto e video të makinave që ishin gati të gjytura në ujë dhe të njerëzve që esnin të humbur duke kërkuar një vend të sigurt për të ndenjur. Në Alberta, Kanada, kamerat e sigurisë së një marketi kapin momentin kur një çift po përpiqet të shpëtonte policisë duke u larguar fshehurazi nga dyqani. Pasi ndodh që oficeri policisë i kërcënon me armë që të dorëzohen, por burri kap disa qese me ushqime në mënyrë që ta godas. Më pas ai vendos të heqë dorë nga përpjekja e sulmit. Ai duket sikur shtrihet në tokë për të dorëzuar, por në fakt vendos që ta çojë më tej situatën. Burri ngrihet përsëri dhe vajza përpiqet ta ndihmojë për të shpëtuar nga polici duke e hutuar këtë të fundit. Në momentin që burri përpiqet të iki, polici e godet dhe ai bie në tokë. Vajzën e ka paniku dhe vrapon, por një djalë tjetër që ndodhet në dyqan e ndalon në mënyrë që ajo të mos dalë nga dyqani. Kamera regjistron teksa vajza kalon tek polici dhe tek djali shtrirë në tokë. Ajo ikën një moment dhe djali përpiqet përsëri të shpëtojë policisë, por roja sigurisë tek dera e ndalon. Kamera e pjesës së prapme të dyqanit tregon se si vajza përpiqet të fshihet duke kërkuar një vend të sigurt. Ajo ngjitet sipër një frigoriferi dhe kamera nuk mund ta kap më. Ndërkohë brenda në dyqan vazhdon përpjekja e vazhdueshme e djalit për t'u arratisur. Ai nuk ka ndërmend të dorëzohet. Pas disa sekondave ndodh diçka e çuditshme dhe vajza bie nga vendi ku ishte fshehur, drejt në raftin që ndodhej një kat më poshtë. Ajo ngrihet në këmbë dhe sheh që është rrethuar nga më shumë policë që presin për ta arrestuar. Gjatë sezonit të stuhive tropikale të Atlantikut në 2020-ën, 9 stuhi rresht kanë goditur zona të ndryshme gjatë muajit gusht. Dëmi i shkaktuar nga njëra prej këtyre stuhive që u quajt Izias ishte ndërmoshkatruesi. Edhe pse filloi si një stuhi e zakonshme tropikale, çdo gjë u intensifikua dhe u kategorizua si një uragan pasi qendra e gjurmoi për disa ditë me radhë. Uragani filloi të udhëtonte nga ishujt Karaibe deri në Florida dhe kaloi mes përmes Shteteve të Bashkuara. Dëmi më i madh u shkaktua në zona si Republika Dominikane, ku pemët gjigante u rrëzuan nga shira të fuqishme. Qytetarët mundet të regjistronin edhe video të çative të shtëpive të shkatruara, duke i lënë kështu njerëzit në mes të katër rrugëve. Disa foto mborritën edhe nga rënojat në Puerto Rico, që dëshmonin se uragani shkatroi çdo gjë në zonat ku kaloi. Një ngjarje tjetër e çuditshme ka ndodhur në pjesën jugperëndimore të Kinës, në qytetin Chongqing. Shirat e rrëmbyeshëm janë gati të zakonshme në këtë zonë, por dëmet drastike të këtyre rreshjeve nuk janë kapur kurrë në kamera deri tani. Nëse po kërkonit për rreshtin më të çmendur në ujë, sapo e keni gjetur? Një banor i zonës ku ndodhi stuhia shirave ja doli të regjistrojë në kamera momente nga rreshtja e dheut dhe ujit që dilte nga dritaret e një pallati. Ajo rrëshkitje që po bëhej dal nga dal si një ujvar, po shkakton të shumë dëme duke shkatruar një pjesë të qytetit. Niveli gjithnjë në rritje i ujrave shkatroj një pjesë të autostradës që në ato kohë ishte në dërtime sipër. Banorët e qytetit mundën të kapni në kamera jo vetëm rrëshkitjen e çmendur të ujit, por edhe të fotografonin ujin që kishte arritur në lartësi gati 1 metër në porrugë. Rreth 2000 njerëz vrapuan për të gjetur vend strehime të sigurta, pasi shumica shtëpive u shkatruan nga përmbytja masive. Dëmet e shkaktuara ishin të pabesueshme dhe videot e fotot dëshmuan se sa shkatruese ishte në të vërtetë stuhia. Katastrofat natyrore janë një nga gjërat më të frikshme që ju mund të përjetoni dhe është gati e pamundur të kapësh foto a video gjatë kohës që ato ndodhin. Në qershor të 2020-ës, qytetarët e Meksikës regjistruan shkatrimin që erdhi nga një tërmet me magnitud 7.4 ball. Fotot duket sikur janë shkëputur nga ndonjë skenë filmi. Në rrjetet sociale u publikua një video ku qytetarët shihen duke vrapuar për të shpëtuar jetën e tyre teksa shtyllat e tensionit të lartë lëkundën përpara tyre. Kjo ishte më e paktën nga provat që kishin siguruar qytetarët gjatë atyre momenteve. Ndërtesat u ndanë në gjysmë, tavanet e shumë ndërtesave u prishën. Meksika dhe veçanërisht Oaxaca njihet për fuqinë shkatruese të tërmeteve që e kanë goditur her pas here, siç dëshmojnë edhe sizmiologë që kanë hetuar historinë e tërmeteve të Meksikës që prej viteve 1500.
Atëherë njerëzit nuk kishin teknologjin për të regjistruar tërmetet dhe as nuk e dinin sepse të ndoj toka në këmbët e tyre. Sot banorët e Meksikës e din shumë mirë çfarë të bëjnë kur të ndjejnë dridjet e tokës. Ato do të shkojnë në një vend të sigurt dhe do të bëjnë gati të filmojnë momentet. Në 2019-ën, banorët e qytetit Himachal Pradesh në zonën veriore të Indis përjetuan një nga përmbytjet më shkatruese të parë ndonjëherë. Stuhia ishte gati e pabesueshme. Ajo përfshiu çdo gjë që gjeti para, duke marrë me vete edhe një autobus. Pasagjerët e autobusit e kuptuan se sa e fortë ishte stuhia teksa i afroheshin lumit. Uji po përpinte të gjithë tokën rrethuese anash lumit, duke e bërë këtë të fundit më të gjerë e më të fuqishëm. Pasagjerët e autobusit menduan se ishte më mirë të dilin nga mjeti dhe të shkonin në një vend më të sigurt. Vetëm disa momente më vonë, autobusi u përmbys dhe u mor me vete nga rrymat e tërbuara të lumit. Një banor mundi ta regjistronte momentin kur autobusi u përmbys dhe rryma e përfshiu. Lumi ishte aq i tërbuar sa që autobusi u zhduk në pak sekonda. Ideja e të paturit një vulkan aktiv në zonën ku jeton është padyshim e frikshme, por banorët e ishujt Filipinase me sa duket nuk ishin të friksuar aq sa të linin pas dore kamerat e tyre kur një shpërthim ndodhi në janar të 2020-s. Vulkani i lartë në ishullin Luzon në jug të Manilës ishte një nga vulkanet më të rrezikshme në botë. Sa po ai lëshoi një re të hirt rreth 14 kilometra të lartë, të gjithë e kuptuan se sa serioze po bëhej situata. Kishin kaluar rreth 40 vjet nga era e fundit që vulkani kishte shpërthyer. Kjo i bëri njerëzit të mendonin se ky ishte një tjetër shpërthim i ngjashëm atë të parin. Të gjithë banorët që gjendeshin në një rrezë për 17 km larg vulkanit u kërkuan të evakuoheshin dhe të kërkonin një vend strehim më të sigurt. Shumica e njerëzve zbatuan urdhrin, po jo përpara se të kapnin disa foto nga momentet kur vulkani ishte gati në të shpërthyer. Në Kazakistan merr kuptim shpreha ikën nga frynera. Siç shihet, erat e forta atje janë në gjendje të shkatrojnë ndërtesa të tëra apo të thyejnë në dysh qatitë të shtëpive. Në mars të 2020-s u publikua në rrjetet sociale video të shtëpive që po shkatroheshin nga erat e forta dhe askush nuk mund të ta besonte sepse nuk dukej as të kishte shi apo breshër. Asgjë përveç disa rrymave të forta që frynin si të çmendura. Banorët ishin të sigurt fatmirësisht, por pasi era pushoi kishte mjaft gjëra për të pastruar. Në Dalton dhe Ashby, dy qytetet në afërsi të Minnesotas, një tornado përpiqet çdo gjë që gjeti përpara, përveç njerëzve që po bënin video sigurisht. Vorbulla e tornadoes filloi të sillej rrotull në korrik të 2020-s. Në më pak se një orë, banorët e Minnesotas ishin gati për të kapur videot e vorbullës së fuqishme që po rrotulloi. Disa njerëz madje postonin foto të tornadoes që kapnin nga dritaret e shtëpive të tyre. Askush nuk e besoi se tornadoja do të formohej plotësisht, por kur kjo ndodhi, ajo përpiu çdo gjë që gjeti përpara. Të gjithë fermat aty pranë u ngritën në ajër. Erat ishin me shpejtësi mbi 265 km në orë. Kjo bëri që pemët të shkuleshin me forcë nga toka. Kjo ishte gjithçka në lidhje me momentet më të pabesueshme të kapura në kamera. A ju ka ndodhur të jeni dëshmitari ngjarjeve të tilla? Na tregoni në komente. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, abonohuni në kanal që të jeni ndër të parët që do të lajmëroheni sa herë që publikohet një video e re.